Florent, përshëndetje, faleminderit për kohën që ndave me ne, ndonë se jemi pak larg prej Prishtinës në Hungari, gjithsesi arritëm që në njërë virtuale të takohemi. Si jemi, shëndet? Përshëndetje, spore, faleminderit dhe për juve. Me shëndet jam mirë shumë këtu në shpi, gjithë kohën të kalu në shpi. Ku në shpi, Florent, në Hungaria, po? Po, po, në Hungari, jo në Kosovë. E, mendova mos ka në Kosovë, thash mos gabuam se tham që je në Hungari. Si është realiteti atje ku jetoni jo? Ka lëvizjet njerëzve, ka mobilizim, ka frikë, na përshuaj pak këto ditë si ke kaluar, prej se është marrë vendimit që njerëzit të qëndrojnë për shtëpitë e tyre? Po, s'pare tash në javë, kemi ndalë stërvitjet me klubin, kurse këto në qytetë lëvizje ka shumë pak. Dhe më thonë, ka pak panik, njerës po kujdesen, pe respektojnë ato regullat e shtetit, edhe po qëndrojnë sa më shumë në shtëpi. Florent, thatë se jeni në shtëpi, me kë jeni saktësisht aty, a jeni vetëm apo me familjar? Edhe, apo arini që me respektu regullat me mbaj distancën sociale, dhe pse brenda shtëpisë është godja e fështirë? Shumë fështirë. Po në tashë një mujë gjende me të fejurën time, kurse regullat për respektojmë, vetëm s'po dalim shumë, një kështu në qytet, e kemi edhe si urdhër nga klubi. E, ta man puna me mbojt distancën një mitë regjysë me të fejurën? Jo, s'po munëm. Jo, as njëherë. A ju keni nështru ndo një testi, Florent, për koronavirusin? Jo, deri tashë s'kemi pas teste për koronavirus, asë në ndonjë litarë këtu në klub bashkëlitarë të mi, asë kërë s'ka bërë deri tashë test. Florent, si po e mba në formën fizike, shumicën e sportistëve që i kishëm në lidhe i pyetja në njëtë është fështirë, për ju që ta mba në aktivitetin fizik në nivelin që dëshironi, si po e bënë? Po, fështirë shumë, gjithë e dim që nuk janë stërvitet e njëta si me ekipin, si kur individualisht, po ju thash që një ovë ditë kemi ndërprej stërvitet me ekipin dhe klubi në ka jep një plan që të punojmë individualisht se të lejtarë në shtepe dhe po mëndohemi që të zbatojmë atë plan dhe të mbojmë formën në sa më mirë që mundemi. Plani, mund të tregosh ndo një detajit si është? Po plani është afërsisht stërvitje fizike në ato kushtet që ka mundo me i bo këtu në shpi, edhe ka pak edhe vrapim kështu jashtë, po në kam preferu që tjetë të ketë zona sa më pak të frekuentume, të shfridzojmë ato edhe sa të mundime me i përpëndu këto stërvitjet. Florent, një pjesë goxha të rëndësishme të familje se pas keni aty në shtëpi, po me familjarët tjerë në Kosovë apo kontaktoni edhe apo të mungojnë edhe a jenë merak për ta ose edhe ata a janë në merak për ty edhe për të fejumen të ande? Po me gjithë familjarët e mi jam kontakt gjithë ditë, 3-4 herë në ditë, bisedoj me ta dhe normal që pas kësoj gjendjes që është kriju jo vetëm Kosovë, po gjithë kënë botë, jam shumë i shqetësuar për ta, edhe ata normal që janë shqetësuar për mu, po shpresoj që ta kalojmë sa më shpejt këto gjithë së bashku, normal që shqetësimi kër je në distancë largët është shumë i madhe. Florent, po shikon do një film, do gjonë muzikë, qka po bënë këtë lirë? Po, zakonisht, kër kemi futbol, në shikoj vetëm futbol, po tash po do të do një film, me shqiqu, me kalu kohë në disi, po është shumë e fështirë, po qka të bojmë, duhet që t'ju përmbojmë e këtyne regula që në mënyrë që sa më shpejt kaloj kjo krizë. PlayStation, so pëllu? PlayStation me të regu drejt, nuk jom të lujt halo, se ku më shtim përdorim, se s'po ka me konë, kështu me të fejume në kështa që me lujt, po dirit mësohet pak. Online, është mundësi online me bashkë bejtarët qoftë klubit në Hungarit qoftë me të ekipit Kosovës. Po e di mundësin, po e fejumja po kërkën që ma shumë i bashkë shri duke shiku film edhe po duhet me dëgju. Perfekt, të lumët. Cili po kujdesin i ma shumë për tjetërin, ju për të fejumën apo e fejuara për ju? Po dëtë ka pak, jo ma shumë edhe për përgatit ushimin, se si të shakon vetë kështë me qenë shumë shtirë, zakonisht kur jam vetë me shumë dal jashtë ha ushim, se nuk di me gatu si shtojnë. Kurse kjo po më dimon me rrëthushimit edhe po kujdeset mjaftë mirë për mu. E di që është e pështirë edhe për këto, po duhet ashtë të më bëmë këtë një regla, mos dolim jashtë edhe të presim deri kur të kaloj kjo në ku. Sfidat bashkë bëhen edhe më të leta, Florent.
Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Florent, ndeshja në mes të Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës që ishte para parë të zhvilluar në 26 mars, ndeshje play-off, një mundësi për të luajtur në Evropian në shtyrë përqershor. Cili është mendimi juaj? Është më mirë që në shtyrë do duhet zhvilluaj pashikues, se komenton? Po, them drejtën këtë situatë, më mirë që në shtyrë ndeshja, edhe pse e kam prit me padurim që tash në mars të vim edhe gjithë bashkëlitore të bashkohemi, të nisim atë misionin që kemi, po të shiku situatën ku pëndodhemi, atëherë më mirë që ndesha është ty për në qërshor, edhe më mirë që ta zhvilloj me shikus, pasi që dije se qëfar përkroje kemi, qëfar shikus kemi, edhe besoj që në qërshor në apret detyra jonë që ta përpëndojmë gjithë zë bashku, ta shuhem Kosovën atje ku e meritan. Florent, nuk mundemi me të lëshu pa të pytë sa janë gjasat e Kosovës për balë Maqedonisë së Veriut, sa je me shpresë se do t'ja dalim? Po, nuk mundem me në vlerësu Maqedoninë e Veriut, kanë një ekip me të vërtet të mirë, po duke shiku ekipin tonë, se shua letorë shkemi, letorë shumë kualitativ, atërë mendoj që kemi pak përparësi ndaj Maqedoninë e Veriut, dhe mendoj që ashtu gjithë bashkum, si që kemi qenë deri tash, mendoj që do ta kryj misionin me sukses. Mirë Florent, cili është mesazhi juaj për gjithë futbolistët cilët po qëndrojnë të mbyllun, për familjarët e tyre, po dhe për gjithë pjesën tjetër të shoqërisë, kudo në botë? Po, apeli jam është gjithë qytetarëve në Kosovë, ju them që ti respektojmë ato rregullat, ato udhëzimet, cilat na i ka vendosur shteti, jo vetëm Kosovë, po gjithandaj në për Evropë, sepse duke i respektuar ato, duke ju përmbajtur atyre, atëherë mendoj që do të kalojë kjo krizë shumë shpejt. Dhe ju apeloj që të respektojmë maksimum, që ndrojmë gjithë në shpi dhe mos të rizikojmë familjarin tonë, familjarët e tyre, mos të rizikojmë me këtë koronavirusin. Sa më shpejt kaloj ky virus që rizikon miliona njerëz në mbar botën, personalisht se lezova më herët në Iran, çdo 10 minuta është duke humbur jetën një person nga koronavirus. Fatmirësisht në Kosovë nuk kemi shumë raste. Dëshiroj shëndet, faleminderit shumë për intervistën, edhe shihemi në qershor, Florent, në apret Maqedonia. Faleminderit shumë edhe për juve, ju dëshiroj gjitha të mirat edhe shihemi në qershor, kismet. Shëndet, faleminderit shumë, Florent. Faleminderit.